pastrimi etnik me mjete administrative. Kështu është konsideruar pasivizimi adresave të shqiptarve të Luginës së Preshevës në raportin e Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njerëzit në Serbi. Në raportin e titulluar Minoriteti shqiptar në rritje, Preshevë, Bujanovci dhe Medvegja, si pengje të marrëdhënieve Serbi-Kosovë, theksohet se pasivizimi i adresave ka për qëllim zvoglimin e numrit të shqiptarve në këto komuna. Në mënyrë që të zvoglohet numri i shqiptarëve që jetojnë në jug sa më shumë të jetë e mundur, shteti po kryen procesin ashtu quajtur pasivizimi i vendbanimit të shqiptarëve që punojnë jashtë vendit, qoftë në Evropën Perëndimore ose në Kosovë. Kjo masë është në thelb një formë e pastrimit etnik përmes mjeteve administrative. Duke qenë se afati për ankesa është shumë i shkurtër dhe informimi personave për pasivizimin e adresës mungon, shqiptarët e Luginës së Preshevës e humbasin të drejtën për tu ankuar. Pasivizim masiv dhe selektiv i vendbanimit i bën individët të humbin statusin e tyre si shtetas i Serbisë dhe në përputhje me rrethanat, të gjitha të drejtat civile, të drejtat për të votuar, të drejtat për pronë, sigurim shëndetësor, pension punësime të tjerë. Duke qenë se qytetarët nuk janë informuar për pasivizimin, ata zakonisht humbin të drejtën e tyre për ankesë, afati për të cilin është 8 ditë. Kjo praktik theksohet në raport, përdoret vetëm për shqiptarët, ndërsa bëhet thirrje për të ndalur këtë proces dhe rivendosur të drejtat civile të shqiptarëve. Raporti evidenton po kështu edhe të drejtat të tjera që humohen shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Një problem i veçantë është mosnjohja e diplomave, e cila nxit largimin e njerëzve më të arsimuar që i përkasin elitës shqiptare, të cilët nuk kanë asnjë mundësi punësimi në institucionet shtetërore dhe publike. Shqiptarët që punojnë përkohësisht jashtë nuk kanë mundësi të investojnë në këto tre komuna, si për shkak të pasivizimit dhe një kornize ligjore jo të besueshme. Po kushtu kur bëhet fjalë për ballafaqimin me të kaluarën, është humbur mundësia për të ndjekur penalisht rastet e vrasjes, abuzimit, dhunës dhe rrëmbimit të civilëve në periudhën midis 1996-s dhe 2002-shit.